Shumë mirë. Shumë mirë, po, që është. Më që është. Mos me dhe, unë jam njeri shumë i komplikuar. Edhe e kam shumë vështirë, e gjej shumë vështirë me njerëz, me u marrë vesh. Do më thënë, me explain myself, nuk du. Një du njeriu im me më kuptu. Yes, s'kine, mos s'kin të s'don me Me i fol. thënë unë, unë sot jam mërzit. Po, o ti Unë dësh sot ti nuk jam mërzit. Po ti vresh ku. Ose kur, po, ka pas, Raste që s'o vrejt. Ose ndoshta u bë puna për kishe më s'u vrejt, po se më bë. Nuk jam një kështu njeri shumë i thjeshtë edhe kam edhe kusht është me pas durim. Se kush ka durim me mua? Kush është më pas durim? Yes, po të kuptoj, po. Ha? Nice. Pastaj, gjëja më e rëndësishme për mua është familja ime ta provoj, Okej. se Normalisht e kuptoj. kam një marrëdhënie ekstrem shumë të fortë. Po. E dyta është që mos jetë në distancë me mua. Ai s'është. Unë kam nevojë njeriu tim me e pa. Po kon gat. Ti je si tipi që çdo ditë. Jo çdo ditë. Po. Jo, s'ka Më kon lidhje, që të bre, më kon që të- Nga që e kam ditën shumë ngarkume, për shembull ndodh 10 minutë, një orë jam pushim. Alo, je i lirë? Po, jam i lirë. Një orë ne e hajmë drekën bashkë, e pimë kafen bashkë. Ki që kjo është? Që s'kam më shumë gjëra. Po ka dhe një gjë tjetër, që eci pak me vizion. Edhe them për shembull që në këtë moment do merrem me këtë gjë. Në këtë moment do merrem me këtë gjë. Dhe në këtë moment unë i kam dhënë vetes time fokus vetëm punën. Dhe kam thënë ti tani do bësh se unë edhe kam ndryshuar dhe gjëra, kam ndryshuar dhe breza dhe mendoj që është pak më e vështirë me gjithë një perfect match tani. Edhe unë nuk jam njeri që bëj deal te kjo pjesë. Nuk du me bë deal te kjo gjëja. Po du të jem unë e plotësuar me veten time, që në moment që do ta kërkoj, nuk do të kërkoj dikë me më plotësu nevojën, po me më plotësu mua Ty si njeri, po. Po.